Invalidët e punës në qarkun e Shkodrës po përballen me sërollatje pa fund të lidhur me marrjen e pagës së paftësisë. Shqetësimi ngrihet nga kryetari i kësaj kategorie Mühedin Pirani. Për këtë situatë ai bën përgjese Bashkinë Shkodër qoftë për sa i përket kohës, por edhe vendit të shpërndarjes së parave. Ne invalidët e punës marrin një përfitim pa aftësiet për mbi pensionin invaliditetit. Kjo jepet nga Ministria me qenë social dhe rinjës të përmjet Bashkinë Shkodër. Kemi një sërëllat e të për të mollë për marrën këtë në legve. Këtë dohen të zyrat e poses, por listat bëhen nga Bashkia. Në qoftë se Bashkia e ka mledhen e këshirit Bashkis e bën në dohetën 5-6 dhe mujt, ne ata legë i marrën me 15-16-17, shtyhet pa fund. Edhe kanë dohen të shikot e funit, jo do të merren atje, jo do të merren këtu. Nuk ka një qëndrim të stabilizum ose konstant që invalidit mi shërby mirë dhe mi shërby sa më afër familjes. Sepse nëll, një që i ka shtëpin peresh, do të mi marrë lekët në rusë. Një që i ka në rusë, do të mi marrë peresh. Nuk shifën këta kritere, vetëm shifën si ashtë ma letë për me ba lisa si mas tyne. Pirani tho se kjo situatë është e pa justifikueshme pasi kjo avas përsëritet çdo muaj. Po, kjo është një avaz që ka fillu për çdo muaj. Prandaj, e kena kërku shumë herë, unë nuk kam kontakte të vazhdu me zyren e njëpës ekonomike dhe përfitimit pa asis, e cilat na kena urdhën nga ministria kështu, kena kështu, dhe më thanë, nxarën argumenta që neve për mu, për minimin tem, nuk janë të justifikushme. Duke pasur parasyshe gjendjen shëndetësore në të cilën ndodhet kjo kategori e shoqërisë, Pirani thot se duhet të ndërhyet më një herë që kësaj problematike t'i jepet zgjidhje një herë e mirë. Aktualisht Shkodra numëron 4600 invalid pune, nga të cilët 3160 janë invalid të plot dhe 1440 të pjesëshëm.